Çështja e ujit të pishëm në Tetovë nuk është thjesht problem teknik, është një provë drejt për drejt e mënyrës se si menaxhohet një drejt bazike publike. Debati i fundit për vendosjen e ujmatësve dhe përfshirjen e sektorit privat e ka zhvendësuar fokusin nga zgjidhja reale drejt një modeli që ngre më shumë dyshime se sa besim. Së pari, realiteti në terren është i qartë. Tetova për vite me radh përballet me mungesë uji, restriksione dhe defekte të vazhdueshme në rrjet. Edhe vetë komuna pranon se sistemi aktual nuk jep të dhënat të sakta për humbjet dhe konsumin, kryesisht për shkak të mungesës së ujmatësve. Kjo është një dështim i menaxhimit publik ndër vite, jo një justifikim për të kaluarën përgjegjësinë te privati. Argumenti i pozitës është i thjeshtë. Nuk privatizohet uji, por vetëm shërbimi. Flitet për partneritet publiko-privat, që do të merret me matjen, faturimin dhe inkasimin. Sipas tyre, kjo do të rrisë efikasitetin dhe do të ndëshkojë abuzuesit, ndërsa qytetarët e rregullt mund të paguajnë më pak. Por këtu qëndron problemi thelbësor. Në praktik, kjo nuk është thjesht teknologji. Është dorëzimi i një segmenti kyç të kontrollit publik, kur një kompani private merr në dorë matjen dhe faturimin, ajo merr edhe instrumentin më të fortë të ndikimit mbi qytetarin, çmimin dhe aksesin. Ne si opozit dhe shoqëria civile e kemi artikuluar këtë shqetësim qartë. Ne disa herë kemi paralajmëruar se kjo është një hap i parë drejt privatizimit të plotë dhe se kostot përfundimtare do t'i bartin qytetarët. Përvoja me partneritete të ngjashme në sektor të tjerë, si menaxhimi i mbeturinave, ka treguar se barëm financiare zakonisht e merr qytetari, ndërsa fitimi privatizohet. Vendosja e ujmatësve në vete është e domosdoshme. Askush nuk e konteston këtë. Nuk mund të ketë sistem të drejtë pa matje reale, por pyetja nuk është a duhet ujmatës, por kush i kontrollon ata. Nëse qytetari paguan instalimin, paguan faturën dhe pastaj përballet me një operator privat që vendos penalitete, atëherë kemi një transformim të raportit publik në raport tregu. Deklaratat e pozitës se nuk ka kapacitete njerëzore për menaxhim janë alarm në të vetvete. Në vend që të forcohet ndërmarrja publike, të rritet profesionalizmi dhe përgjegjësia, zgjidhet rruga më e lehtë, outsourcing. Kjo nuk është reformë, është dorëzim. Uji nuk është mall si çdo tjetër. Ajo është shërbim jetik dhe pjesë e sovranitetit lokal. Në momentin që segmentet kyçe të tij dalin nga kontrolli publik, humbet edhe përgjegjësia politike, nesër kur çmimi rritet ose furnizimi ndërpritet, komuna do të ketë gjithmonë një alibi, kontrata me privatin. Prandaj, kjo çështje duhet parë më thellë se sa një projekt teknik. Tetova nuk ka nevojë për privatizim të maskuar, ka nevojë për investim serioz në rrjet, menaxhim profesional dhe transparencë të plotë. Çdo zgjidhje tjetër është vetëm shtyrje e problemit, me një faturë më të lartë për qytetarin. Në fund, pyetja është e thjeshtë. A do të mbetet uji shërbim publik apo do të shndrohet në biznes? Tetova nuk gëzon të humbas këtë betejë.